Mirdita, në këtë video do t'i zgjidhim të gjitha detyrat nga lënda e matematikës të testit të maturës qershor të vitit 2024. Fillojmë. Sa është vlera shprehjes? Tu kemi 3/9 në të tretën. Pra, 3 herë 9 në të tretën. Shikojmë alternativat, asnjëra nga alternativat nuk është e njëjtë me këtë. Të rregullojmë ende. 3 herë, tani 9 që në shënojmë si të rinë katror, kretë në të tretën, baraz, këtë treshi përshkruhet, 3 herë, 2 herë 3, 6, këtë treshi këtë e ka eksponent njëshën, baza njëjtë eksponentat mblidhen, 3 plus 6, 3 në të 7. Atëherë përgjigja saktë është 9C. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Detyra radhës është cila është koordinata pikës A të dhënë në figurë. Atëherë pika A ndodhet këtu. Të shohim sa pjesë është ndarë segmenti 0-1, sa pjesë barabarta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Është ndarë në 10 pjesë barabarta. Pika A ndodhet në pjesën e 6, atëherë koordinatat e pikës A janë 6/10. Shikojmë të alternativat, 6/10 nuk ndodhet të asnjëra, atëherë rregullojmë edhe pak, testojmë një 2. Dhe fitohet 3/50. Të përgjigja saktë është 9D. Pra koordinata e pikës A është 3/50. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Detyra tjetër është sa është vlera e shprehjes. Pra kemi rënja 14 plus rënja e 9 herë rënja 81. Kështojmë shprehjen. Kemi 14 plus rënja 9 herë rënja 4/81 është 9. Kemi tani 14 plus 9 në 4 ose prap 81. Tani kem 14 plus 9. Kemi 49, rra 4 49 që ta është 7, përgjigja e saktë në A. Kalojmë të detyra tjetër. Detyra e radhës është një operator për shërbime interneti ofron çmimin prej 12 euro për instalim të pajisjeve dhe 0.5 euro për çdo ditë shfrytëzimi të shërbimeve. Në cilin nga funksionet vijuese caktohet çmimi i përgjithshëm për të siguruar shërbimin e këtij operatori. Krijojmë një tabelë. Të shërnojmë instalimi i pajisjeve. Është domatero. Përsa këto i vendosmi për shembull dita e parë. Se dojmë të instalojmë pajisjet, duhet të paguajmë domater. Dhe për ditën e parë duhet të paguajmë çmimin prej 0.5 euro për një ditë. Gjithashtu për ditën e dytë njëjtë 0.5 euro. Ditën e tretë njëjtë 0.5 euro. E kështu me radhë. Nëse këto e vendosmi diku ditën X, të shohim si do ta
nxjerrim funksionin që po kërkohet. Nëse dëshirojmë ta përdormi këtë shërbim të këtij operatori 3 ditë, atëherë do ta kemi pra 0.5 euro për 3 ditë herë 3 plus do më tërë instalimi i pajisje. Se dëshirojmë ta përdormi këtë shërbim x ditë, atëherë do kemi 0.5 herë x ditë plus 12 euro. Atëherë, kjo është funksioni që jemi duke e kërku, me këtë funksion e gjejmë tek përgjigja, apo më mirë më thënë, te alternativa B. Përgjigja saktë është nën D. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Detyra e radhës është të thjeshtohet shpreha. Fillojmë. Të përshkruajmë një herë x4 minus 4 je për 3x minus 6 pistua për x plus 2 je për 2. Vazhdojmë. Këto mund të përdormi ndryshimin e katrorëve. Këto mund të faktorizojmë një 3. Këtë mund të rregullojmë, pra këtë thysën me pjesëtim, sikurse 2 thyje për x plus 2. Vazhdojmë tutje, pra përdormi të kjo shpreha ndryshimin e katrorëve, x minus 2 herë x plus 2 je për 3x minus 2 herë 2 je për x plus 2. Tani thjeshtojmë x plus 2 me x plus 2, x minus 2 me x minus 2 dhe krejnë fonda mbetet 2 të tretat. Të 2 të tretat ndodhet te alternativa në B. Përgjigja saktë është në B. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Detyra e radhës është një pishinë me gjatësi 15 metra, gjerësi 5 metra dhe thellësi 2 metra, duhet të mbushur tërësisht me ujë. Nëse çmimi për të mbushur 1 metër kub ujë është 2 euro, sa do të kushtoj mbushja me ujë e pishinës? Të njësojmë sa metra kub ujë nxë pishina. Marrëmi të dhanat, kemi 15 le të jetë kjo, të le të jetë gjerësia 5 dhe thellësia 2. Tërvëllimi i pishinës do të jetë 15 herë 5 herë 2 ose 15 herë 10 që bojnë 150 meter kub ujë. Nëse tani kemi 1 metër kub ujë kushton 2 euro, 150 metër kub do të kushtojnë x euro. Pjesëtimi është i drejtë, kemi njëshi rënë me 150, sikurse dyshi që rënë me x-in. X-i del barazi me njërë krytëzune, pra 250, 300 euro. Mbushja e pishinës kushton 300 euro, të alternativat e kemi përgjigjen e saktë në C. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Janë dhënë 3 hapat të ndërtimit të një modeli, sa kubën njësitë dhe gjetë figura e 5. Analizojmë kubët nëse të në figurë. Figura parë ka një kub, e dyta 6, e treta 11.
Nëse këta kube do t'i marrim si antar të një vargu, pra 1, 6, 11, provojmë spari diferencën, 6 pa 1, 5, 11 pa 6 pra 5, atëherë këta antar t'i vargut qenken antar të vargut aritmetik. Pra, figura e 4 për radhë do t'i ketë 11 plus 5, 16, dhe figura e 5 do t'i ketë 16 edhe 5, 21. Mirë po, si kur kërkesa detyrës do të ishte sa kube njësi do të ketë figura 25, ose 35, ose 23, atëherë mënyra si e zgjidhëm detyrën nuk është mënyra më e mirë. Por mënyra më mirë do të ishte ta gjenim antarin e përgjithshëm këtij vargu aritmetik. Dim që antari i përgjithshëm i një vargu aritmetik është AN, parazime AN plus N minus 1, 2. Tani antarin e parë dim, është 1, pra 1 kub, përsa diferenca është 5, pra 1 plus 5 në minus 5, e që do tjetë 5 në minus 4. Të provojmë për, apo na jep pra përgjigje të saktë për problemin që kemi këtu, pra sa kube njësi do ketë figura e 5, atëherë ne kërkojmë A5-ën, antarin e 5, pas formulës do të kemi 5 herë 5, minus 4, pra 25 minus 4, 21. Tani pa problem do t'a gjenim edhe një antar tjetër, t'a zëm A25, që do t'jetë pra 5 herë 25 minus 4, ose ku t'a di A123, pra 5 herë 63 minus 4, e kështë me radhë. Vazhdojmë detyrën tjetër. Në trekëndëshin e dhënë, në figurë vlen për alfa sa 2/3 e betës, sa është masa këndit alfa, është kërkesa detyrës. Dhe nga figura shihet që beta është 55 shkallë, atëherë 2/3 herë 55 shkallë, 2/50, 2/50 e 1/11, 110 thyje për 3, pjestojmë dikun, 110 pjestuar për 3, 311 shkon 3 herë, mbetja 2, blim zerën, 320 shkon 6 herë, 6 herë 3, 18. Tani pra mbetja është 2. Shohim alternativat. Te alternativat kemi vetëm një kënd ku figuron 36 shkallë e diçka minuta. Pra 40 minuta. Atëherë me qenë se s'kemi ndonjë alternativë tjetër me 36 pikë diçka, përgjigja saktë është nën C. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Cila është vlera e shprehjes? Pra, vlera e kësaj shprehje pas thjeshtimit. Shëmbëzojmë x, kemi 7x minus 3x në katror plus 3x në katror minus 8. I anullojmë 3x katror me 3x katror, atëherë 7x minus 8. Në mbetet shpreja pas thjeshtimit, më tutje që nuk thjeshtohet, atëherë përgjigja saktë është nën A. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Nëse zëni është minus 2i,
dhe z2 minus 1 plus 3i janë dy numra kompleks. Sa është prodhimi i tyre? Shumësojmë minus 2i herë minus 1 plus 3i. Kemi minus 2i minus 1 2i minus 2i plus 3i kemi minus 6i në 4 orë. 2i i në 4 orë është minus 1, atëherë 6 herë minus 1, pra 2i plus 6 ose 6 plus 2i. Dhe alternativa saktë është në D. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Drejtësa D është dhënë me ekuacionin. Çfarë vlerët parametrit real A, pika i takon kësaj drejtëse. Nëse pika i takon drejtës, le ta themi këtu. Atëherë koordinatat e saj kur zëvendësohen të ekuacioni drejtës, duhet që ana majt me dalë baraz me anën e djathtë. Zëvendësojmë koordinatat e pikës P në drejtës, pra këtu e kemi x-in, 3 është epsiloni, tër 3 herë 2 minus 2 herë 3 plus a barazi me 0. 3 herë 2 6, 2 herë 3 6, anullohen, a-ja del barazi me 0. Atëherë vlera parametrit real A duhet të jetë 0 në mënyrë që pikat të takon kësaj drejtëse. Përgjigjja saktë është në B. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Sinjali roterit të Wi-Fi të mjellës mbulon një sipërfaqe rrethore kufiri së cilës është i modeluar me anë të ekuacionit. Pra x minus 5 krejt 4 orë plus epsilon në 4 orë barazi me r në 4 orë. Ajo vërejti se kufiri kalon edhe në për pikën me koordinata 9 3. Sa është gjatësia e rrezës, pra r-ja pikpyetje, së sinjalit nëse përnjësi gjatësie me rreth metri. Atëherë, nëse kufiri kalon në për pikën, për hapet e këtë detyrë, koordinatat e kësaj pike duhet ta plotësojnë ekuacionin e rrethit. Pra kur zavendësohen koordinatat e pikës të ekuacionit rrethit, ana majt do të del baraz me anën e djathtë. Tani 9 që është x-i, edhe 3 që është epsiloni, i zavendësojmë 9 minus 5 krejt 4 orë plus 3 në 4 orë barazi me r në 4 orë. 4 në 4 orë plus 3 në 4 orë r në 4 orë. 16 edhe 9, 25. R-ja pra pas të rënjëzimit del barazi me 5. Kuptohet që del plus minus 5, mirë po rrezë negative nuk kemi, atëherë kemi vetëm 5, për r-ja barazi me 5, përgjigjja saktë është në A. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Shuma e 8 termave të parë të vargut aritmetik është 72, pra S8 është 82, ose duke ditë se shuma e në termave të parë të vargut aritmetik është në të dytat an plus an. Atëherë kemi që në vend të 8 që kemi 8 të dytat herë an plus a8, se në a8, barazi me 72, shumi të dhënën tjetër, dhe ndryshimi termit të parë me termin e 8, termit të parë me termin e 8, pra an minus a8, barazi me 14. Atëherë cili është termi i nëntja të vargu, pra a9 barazi me pikpyetje. Me që dim që nga vargu aritmetik,
po shkaqohen varg aritmetik, nëse diferenca e secilës kufizë me kufizën para saj është mos i konstante, në këtë rast A9 minus A8 në barazi me një diferencë për të, atëherë këtë A9 që del si A8 plus 2. Pra një mënyrë zgjidhjes është nëse gjejmë termin A8 dhe diferencën mund ta gjejmë kufizën apo termin A9. Të shohim. Zgjidhni sistemin, shumëzojmë me 2 të 8-at ose 4, 8 të 2-at është 4, atëherë 4 A1 plus A8 barazi me 72, A1 minus A8 barazi me 14, fishtojmë me një 4 dhe fitojmë A1 plus A8 barazi me 72 pjesë 2 për 4, që është 18. Tani kemi A1 minus A8 është 14. Këto fitu një sistem, zgjidhni sistemin. Pra A1 plus A8 barazi me 18, A1 minus A8 barazi me 14. Neve na duhet me gjetë A8-shin dhe D-jen, mjafton për ta zgjidhur detyrën. Atëherë në këtë rast i zbresim anë për anë, pra ne pa ne 0, A8 minus që të minus të minusa plus për A8, atër 2 A8-shë, barazi me 18 minus 14, 4, pjesëtoj me 2, 8-shë barazi me 2. Nga ekuacioni dytë i sistemit, pra nga A1 minus A8 barazi me 14, gjejmë diferencën D. Pra A1 minus A8 që shënohet dhe si A1 plus 7D, A1 minus 7D barazi me 14, A1 me A1 anullohet, pjesëtojmë ose minus 7D barazi me 14, pjesëtojmë me një minus 7 dhe fitojmë D-jen barazi me minus 2. A9 që ne patëm A9 barazi me A8 plus D, zavendësojmë A8-shin D, diferenca minus D, A9 që patem 0. Të përgjigja sakt është, shohim alternativat, ku kemi 0, kemi në C. Pra përgjigja sakt në C, vazhdojmë me detyrën tjetër. Në figurën është paraqitur grafiku i funksionit për x drejtën minus x, cilin nga pohimet vijuese është i sakt. Pohimi në A, funksioni është pozitiv për x element minus 1 deri te 0, të shohim. Të kemi minus 1 deri te 0, funksioni është mbi boshtin x, tërpo është pozitiv. Si dhe union ne plus infinit. Ne plus infinit. Funksioni prapë është mbi boshtin x, pra përgjigja saktë në qenë kanë no. Të shohim pse këto përgjigje alternativa tjera nuk janë të sakta.
funksioni është rritës për x element 0 infinit. Për x element 0 plus infinit, funksioni nuk është rritës, sepse prej 0 deri këtu dikun, nuk e dim sakt unë, mund ta gjejmë, po vëndohem, është funksioni ose voglus. Pastaj nga këtu e tutje, funksioni është rritës, pra nuk është e saktë në B. Në C, funksioni prej duhet të ishte ndoshta për x 32 ka vlerën 3. Të shohim, 32 është saktësisht këtu. 1.5 pra, dhe vlera e funksionit kur x jo 32 është 2, dhe jo 3, atëherë nuk është e saktë në C. Dhe në D, funksioni ka saktësisht 2 zero. Funksioni nuk i ka saktësisht 2 zero, por i ka 3. Pra ka një zero minus nishin, sepse takon boshtin x në 3 pika. Pastaj e takon të 0 edhe të nishi. Pra asë në D nuk është e saktë, pra përgjigja saktë është në A. Funksioni është pozitiv për x element minus 1 0. Unë janë në infinit sepse ndodhë mbi boshtin x. Pra prej këtu i këtu mbi boshtin x dhe në tutje prapë është mbi boshtin x. Atëherë është pozitiv. Dërsa negativ është prej minus infinit deri te minus nishi, sepse ndodhet nën bashkë, dhe gjithashtu nga unë janë 0 deri te nishi. Vazhdojmë detyrën tjetër. Nga 90 pyetjet e një testi, kandidati është përgjigjur sakt në 54 prej tyre. Sa përqind ishte i sakt kandidati? Nëse 54 pyetje është përgjigj sakt nga 90 se janë gjithsej, të repestojmë ta numra. Kemi 6 herën 9 bëjnë 54, 10 herën 9 bëjnë 90. Tjeshtojmë 9, kemi 6 të 10-at, shumëzojmë dhe pjestojmë me 10, dojmë gjallë 10 të 100-at, atëherë kemi gjallë 10%. Pra, kandidati është përgjigjur në 60% të pyetjeve. Përgjigja saktë pra në B. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Në figurë është paraqitur grafiku i një funksioni kuadratik, pik, pra funksioni ax4 plus bx plus c, sa është vlera koeficientit c. Me që kë grafik ka lënë edhe në për këtë pikën këto, koordinatat të cilës janë x i 0 edhe y 3 ose 0 edhe f prej 0, nga këto e gjejmë, nga kja dhanë pra e gjejmë sa është vlera e c-s. Marrë funksionin, pra f prej x baraz me ax në 4 plus bx plus c, edhe vendsojmë vend të x-it 0, pra f prej 0, a herët 0 në 4 plus b herët 0 plus c. Tani f prej 0 e kemi 3, tëre 3 barazimet 0 plus c, e ku c-ja në jep pra është barazi me 3. Të përgjigja saktë është nën C. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Janë dhënë vektorët, pra ky vektori A dhe ky vektori tjetër B, sa është gjatësia vektorit AP. Këtu duhet të njësojmë gjatësinë e vektorit AB. Që është me r katrore, x në 4 plus y në 4, me qenë se vektorët janë rrafsh. Atëherë, s'pari e gjejmë a vektor minus b vektor. Kemi 5i plus 2i minus
2i minus edhe një minus plus ose ja përshkojmë pak më gjatë minus 4j pra pastaj rregullojmë 5i plus 2j minus 2i tani pra minus herë minus plus 4i 5i pa 2i dhe 3i 2 dhe 4 6i tani koordinatat e këtij vektori janë x-i 3 edhe y-i 6 pra koordinatat e vektorit a minus b vektor i zaventojmë këto vlera x-in këtu edhe y-in këtu këtojmë rrëja katrore 3 në katror plus 6 në katror mam plus 36 mam plus 36 bojnë 45 shikojmë alternativat asnjëra nga alternativat nuk është rrëja katrore 45 rregullojmë edhe pak e thjeshtojmë kemë 9 herë 5 në 45 9 që thjeshtohet me rrënjë del 3 5 që mbetet në rrënjë për 3 rrënja 5 që shikojmë a kemi diku 3 rrënja 5 që ja pra ku e kemi në D tërë përgjigja saktë është në D vazhdojmë me detyrën tjetër nëse logaritmi x-it pra logaritmi x-it për bazën a është s dërsa logaritmi y-it në katror për bazën a është t dërsa do tjetë logaritmi herësit pra rreth katror të x-it të për y për bazën a nga veprimet me logaritme kemi logaritmi rreth katror të x-it pra logaritmi herësit tash me ndryshimin e logaritmeve për bazën njëjtë y-it për bazën a tani këtë mund ta shkruajmë edhe si logaritëm e x-it në 1 të dytën për bazën a dërsa këtë logaritëm e kemi këtu e pa y-i ka një dysh të eksponenti atëherë nga rregullat e logaritmimit por kemi dyshi del për para por kjo bëhet 2 log e y-it për bazën a barazi me t jestojmë me 2 dhe fitojmë logaritmi y-it për bazën a barazi me t të dytat në vend ti tani e zaventojmë minus t të dytat barazi një dyta prap kjo vlera del për para nga rregullat e logaritmimit pra një dyta logaritmi x-it për bazën a minus t të dytat një dyta tani log i x-it në bazën a është s atëherë në vend të logaritmit e zaventojmë s minus t të dytat kur të mlihen të thysa del s minus t të dytat shikojmë alternativat ja për ku kemi alternativën e parë identik me rezultatin pra s minus t të dytat vazhdojmë me detyrën tjetër Agroni ka pagën bazë 350 euro, ndërsa për çdo orë punë shtesë paguhet plus 47 euro. Ndërsa Visari ka pagën bazë 210 euro, për çdo orë punë shtesë paguhet 52 euro. Pas sa orësh punë shtesë, pagat e këtyre dy punëtorëve do të barazohen. Funksioni i cili shpreh pagën e Agronit është f për x për marrim barazim me 350 euro pagë bazë plus për çdo orë punë pra shtesë, atëherë paguhet 47 euro. Pra sa orë ka punu nuk e dim, atëherë x, 47x, ndërsa me g për x, po e marrim f
funksionin I cili shpreh pagën e visarit, ku ky ka pagë bazë 210 euro, plus për çdo orë punë shtesë paguhet 52 euro. Sa orë punë shtesë ka ba nuk e dim atër x. Dhe tani kërkesat e tyre është, pas sa orësh punë shtesë, pagat këtyre dy punëtorëve do të barazohen. Pra, këtu kërkohet për çfarë x-i, f për x-i do të jetë barazime g për x. I zavendsojmë vend f për x-i 350 plus 47x barazime 210 plus 52x. Kalojmë 210 nga ona e majt, 47x nga ona djathtë, atër 350 minus 210 barazime 52x minus 47x. 350 minus 210, kemi 0 pa 0, 0, 4, ne, pra 140, barazime 5x, pjestojmë me 5, atëherë x-i, barazime 140 thye për 5, ose 14 herë 10. 5 shtojmë në metet në 2, 2 herë 14 bojnë 28. Shikojmë alternativat, 28 e kemi, pra alternativën në B, pra përgjigja saktë është në B. Kalojmë të detyra tjetër. Një boj ka një arë në formë trekëndshme, sikurse në figurë. Atëherë, gjatësia dy brinjëve të arës pra janë 80 metra gjatësia e kësaj brinjës edhe 70 metra gjatësia e kësaj brinjës tjetër, përsa kandi ndërmjet tyre dy brinjëve, kandi këtu, pra është 30 shkallë. Sa është sipërina sipërfaqes së arës? Tu kemi një trekëndsh ku dihen gjatësitë e dy brinjëve dhe kandi ndërmjet tyre. Sipërina e trekëndshit kur dihet gjatësia e dy brinjëve dhe kandi ndërmjet tyre llogaritet me formulën s barazime 1/2 prodhimi I këtyre dy brinjëve dhe sinusit kandit ndërmjet tyre. Këtë rast, sinusin e kandit ndërmjet këtyre dy brinjëve kemi 30 shkallë. Njësojmë 1/2, në vend tas kemi 70 ose 80, s'ka shumë rëndësi. Herë 80, herë sinusi 30 është 1/2. 7 herë 6 bojnë, 7 herë 8 më falni, bojnë 56, 10 herë 10 100, për 2 4, thjeshtojmë 400 me 56, kemi 14 herë 100, se për në del 1400. Atër përgjigja saktë është, të shohim alternativat, 1400 kemi në A, atëherë përgjigja saktë është në A. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Nëse N është numër I plot qift, pra 2, 4, 6, 8, 10 e kështu me radhë, ose negativ në 7, atëherë për nga numrat vijës, cilin nga numrat vijës është numër I plot tek. Numrat vijës e ka fjalën kë numër, kë, apo kë. Të marrim në një vlerë pra një numër qift, për marrim 2. Për provojmë tash në A, kemi 3 herë në vend në S2, plus 2, pra 8, a është numër tek, jo. Përgjigja saktë nuk është kjo, vazhdojmë tutje. 3 herë 2 minus 2, pra 6 pa 2, 4, a është numër tek jo. Provojmë tjetrën, 3 herë 2 minus 1, 6 minus 1, 5. Dhe kjo është përgjigja e saktë, të provojmë atë fundit.
3 herë 2 në katror, ose 3 herë 4, 12, që nuk është numër tek. Të përgjigja sakt në qenë ka nën C. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Sa është vëllimi i konit të cunguar, ose trungut të konit nëse reja është 2, pra kjo nga figura, kjo reja vogël është 2 cm, reja madhe rrezja bazës për të poshtme është 3 cm dhe lartësia është 6 cm. Formula që njësen vëllimin e konit të cunguar ose trungut të konit është v barazi me pi, me qenë se këtë rast h në kemi të vogël, atër pi h thyje për 3 herë r në katror plus r herë r për r madhe r vogël plus r vogël në katror. Dhe vendsojmë dhanat. Kemi pi herë 6 të tretat 3 në katror plus 3 herë 2 plus 2 në katror. Shto e thjeshtojmë në metët 2 pi. Në qenë se alternativat e kemi me pi, s'ka nevoj pi në ta marrë si 3 pi 14. Pi në lojmë pi. Kemi 9 plus 6 plus 4, 10, 19, 2, 19, 38. 38 pi qenë ka vëllimi i trungut të konit ose konit të cunguar. Shikojmë alternativat. 38 pi e kemi në B. Përgjigja sakt në B. Vazhdojmë detyrën tjetër. Bashkësia Z ka 10 numra. Për marrim Z barazi me A1, A2, A3, A4, 18. Mesatarja e 4 numrave të parë. Mesatarja 4 numrave të parë, pra A1 plus A2 plus 3 plus A4, thyje për 4, në barazi me 25. Kurse shuma e 6 numrave të fundit, pra preja 5 deri te A10, A5 plus A6 plus A7, 8, A9 dhe A10, është 30. Sa është mesatarja e 10 numrave të parësisë Z? Atëherë mesatarja e 10 numrave të parësisë Z shënohet si A1 plus A2 plus A3 plus A4 plus A5 plus A6 plus A10, thyje për 10, baras. Me qenë se nga kushti i parë detyrës, A1 plus A2 plus A3 plus A4, pra nga këtë kushti këtu, nëse shëmzojmë një 4, fitojmë A1 plus A2 plus A3 plus A4, që në jep 4 herë 25, që bëjnë 100. Nërsa, nga kushti 2, vetëm e kemi shumën 30. Një zavendsojmë, tash në vend të A1, A2, A3 edhe A4, kemi 100. Nërsa në vend të kësaj pjesës tjetër kemi 30. Pra 100 plus 30, thyje për 10, ose 130
të dhjetat që na jep 13. Mesatarja e 10 numrave të bashkisë Z na qenë ka 13. Përgjigja saktë shohim ku e kemi. 13 e kemi në D. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Sa është vlera e limitit? Nëse zaventësojmë tani pra -2 ku kemi x, dojmë 8 herë -2, -2 herë -2 tretën, thyje për -2 plus 2, kemi -16 plus qëto sepse të minusa në vajnë plus 2 tretën. 8 herë 2 16, pra në delë forme pa të saktuar. Të eliminojmë këtë formë pa të saktuar, limit, e faktorizojmë nga numërusin në 2x, në mbetet 4 minus x në 4. Të emërusi e lajmë që shashtë pra x plus 2. Kur x-it në tanë minus 2, përdojmë tutje, limit, shfrytëzojmë ndryshimin e katrorëve, pra këto e kemi 2 në 4 njëherë, atëherë si 2 minus x herë 2 plus x, shënohet kjo ndryshe, thyje për x plus 2, 2 plus x, një thjeshtojmë, 2 plus x për 2 plus x, tani fitojmë limit e 2x që shumëzën 2 minus x, për x-it në tana minus 2, e zavendësojmë ku kemi x minus 2, 2 herë minus 2, në 2 minus minus 2, minus 4 herë 2 plus 2, që po bëjken gjësej minus 16. Shumë ku a kemi minus 16, e kemi në C të alternativat e përgjigja saktë në C. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Cilin nga rastet vijuse paraqet derivatin e funksionit. Këtë derivat mund të njësojmë dy mënyra. Mënyra parë mund të shumëzojmë me x spari, pra këta dy polinome, pastaj me ne, dhe të gjejmë derivatin, ose të fillojmë me njerë derivatin dhe të shfrytëzojmë derivatin e prodhimit. Pra të shumëzojmë, kemi x në 4 minus 5x plus 4 herë x minus 1, x në tretën minus 5x në 4 plus 4x minus x në 4 plus 5x minus 4. Të shohim monomet e ngjashme, kemi x tretën minus 5x 4 minus x 4 minus 6x në 4 plus 9x edhe në minus 4. Në gjejmë derivatin e këtij funksioni. Tash i bjen me njësu derivatin e x tretën minus 6x në 4 plus 9x minus 4 krejt në derivat. Kem derivatin e x tretën minus 6x në 4 plus 9x minus 4 në derivat. Kjo në del si 3x në 4 minus 2/6 12x plus 9 minus 0, ose 3x në 4 minus 12x plus 9. Dhe tani e kërkujmë ku gjendet 3x 4 minus 12x plus 9. Kemi 2 që fillon me 3x, atëherë kemi përgjigja saktë në qenë ka në D.
Dhe kjo që detyra e fundit nga lënda matematikës në testin e maturës të vitit 2024. Ju faleminderit për vëmendje.